Ku e lodhën që jam gjep, qëtu në gjep e kom Del, oja, oda, pëse më izbë dhe Di marku e kom lo lodhën, është punë vetë veta Nuk e di Ka punë të veta, jo Sa për odhën, kom qef me cek dhe shka për të është një gocë shumë respektueshme, është një gocë që nuk të thënë besë, apo kupto, se nuk të lënë të. është një gocë shumë është një gocë shumë e bukur. Prandaj që kam bu gabimin unë, apo që kam folur për to, s'di çka kam pasur. I kam pas do probleme të mia, kështu që po shumë vajzë mirë, shumë vajzë bukur me karakter. Është pak ka si vajza që në abdin se jo se ka një karakter se nuk t'len dhëllë që apë kupton ajo ma burë është nësa da apë kupton në karakter o fjallet që e ka karakterin e fort që ka bodhë në abdha kështu që e respektoj atën shumë